Këshilli i Bashkisë së Shkodrës ka nisur me 1 minutë heshtje në ndërim të viktimave të Francës në mbledhjen e radhës së tij. Ka qenë kryetari i Këshillit të Bashkisë së Shkodrës Xhemal Bushati, i cili ka ftuar këshilltarët të mbajnë 1 minutë heshtje për të premten e zezës të 13 nëntorit. Ju kërkoj gjithë këshilltarëve 1 minutë heshtje. Dima ekonomike dhe miratimi i bursave për nxënësit dhe studentët kanë qenë pika të rendit të ditës, kurse i takon bursave ka qenë këshilltarja e Partisë Demokratike, Greta Bardeli, e cila e ka cilësuar si turpshme materialin e sjell nga qeveria shqiptare përveç shifrat që ofrohen. Po du mi dhanë zë, ose ma mirë me thanë me thirrën dhe mendjen tuaj, inkoherencën e shifrave që ka burim tek inkompetenca e keq qeverisjes të kësaj qeverie, ose si që quim një nëryshe, qeverisë Rama Meta. Është për të ardhë keq se si sot kopjohen shifrat edhe qmimet mesatare të produkteve ushqimore, që ishin aktual në periudhën e qeverisjes Berisha, pra qeverisjes sot. Kuota financiare të bursës nuk kanë ndryshuar, kanë qenë konstante gjatë 5 vjeçare të fundit. 2006 lek kuota ditore për nxënësit dhe 230 lek për studentët. Po çmimet mesatare të produkteve ushqimore dhe kuotat për shërbimin po që kanë ndryshuar sot në tregun e përditshëm. Nxënësit dhe studentët që përfitojnë bursa blejnë shumë më pak se që shumë të blijej para qeverisjes Rama Meta, pra kur ishte qeveria Berisha të kësaj. E njëri të rritorik boshe në fakt, apo kakofani, nga qëndra, më pak të mira në truezat e familjeve, më pak shërbime në jetën e qytetarve, më shumë varfëri për të gjithë. Kjo qeveri më po bën gjatë tjetër, vetë po rrit taksa, po rrit çmime, po rrit numrin e papunëve dhe po ul mirëqenien e këti vendit. Nga ana tjetër, kryetarja e Komisionit të Arsimit, Lindita Reçi, ka ftuar të gjithë këshilltarët ta miratojnë. Ranë në një konsensus dhe ra dakord që të kaloi për miratim në pranë Këshillit Bashkiak, prandaj i kërkoi në emër të Komisionit të gjithë anëtarëve të Këshillit Bashkiak të miratojnë projekt vendimin për bursat për studentët. Bursat për nxënësit dhe studentët kanë marrë miratimin e gjithë këshilltarëve të pranishëm, duke hapur drejtën jeshile kësaj ndime që jepet për nxënësit dhe studentët e Shkodrës.